zër një krishti do të shkoj me kra, do të mi prejti kim që zivi në fal, në dhe u me të shiro të zjar, ne unisë me agimi në mëngjes. Të dashër të gjues të radios në gjallja, jeni në FM 88.5 MHz në Tiran dhe Durës. 88.7 MHz në Korç, 93.4 MHz në Elbasan, 98.7 MHz në fjerë. Gjithashtu mund të nëndishni dhe në website-in ton, radiongjallia.org. Në emisionin e sotëm do të ndishni, si mund të i përbaloj brezi i ri vështirësit e sotme të kësaj bote, dhe për këthimi hal kalidhse me zvlerave të letërsi së përbotshme. <tër> përballoj brezi i ri vështirësitë sot me të kësaj bote, të gjithë jemi dëshmitar se shumë të rinj e të reja rendin pas argëtimeve të dëmshme si që janë. Frekuentimi i diskotekave në orët e vona të natës. Përdorimi i shfrenuar i pijeve alkolike, Shikimi në televizor i shumë filmave e programeve dhe Këndimi dhe kërcimi i pamoralshëm në përmjet një muzike deformuese që s'ka asgjë të përbashkët me folklorin dhe muzikën e shëndosh dhe tradicionale të popullit ton. Një mjet i dëmshëm për moralin ton të pastër është edhe leximi i librave me përmbajtje të shturur që krijojnë ndjenja shpërfillëse. Një fantazi të sëmur. Prirje të papërmbajtura që së bashku me shmangen e dritës së besës së krishterë dhe të frikës ndaj Perëndisë, çojnë në situata çekuilibruese dhe në një rrugëtim të pashpres e të dëshpëruar, dhe shkaktojnë hidërim dhe dhimbje. Të gjitha këto kanë si pasoj drama tragjike. Krimet të ndryshme Vjedhje Vrasje dhe vetvrasje që nuk mund të korrigjohen. Ashtu si hajdutët dhe kusarët synojnë vjedhjen e thesareve, po ashtu edhe rinia rezikohet nga shumë armisht të këqinjë që synojnë të vjedhin thesarin e saj më të çmueshëm, që është çashtërsia dhe pastërtia e shpirtit dhe e trupit. Filozofi Spranger, kur studioi ecurin dhe mënyrën e jetesës së njeriu të bashkëkohor, formuloi një të vërtetë të hidhur. Me shturjen morale dhe me përhapjen e habitshme të imoralitetit, përgatitet me të vërtetë shkatërimi i botës perëndimore. Konstatimi i këtij filozofi duhet të na shqetësojë, sepse edhe në vendin ton, shkeljet morale dhe pandjenësia morale kanë marrë për masa të jashtëzakonshme. Por, më e keqja është se qarkullojnë gjerësisht shumë ide dhe perceptime të gënjeshtërta dhe të pabazuara, se vetë përmbajtja morale nuk është vetëm e pamundur dhe e paarritshme. Por një kohësisht, është dëmshme dhe shkatëruese për shëndetin. Ma dje edhe nëse i riu nuk kënaq para martesës e vetë instiktin seksual, është anormal. Si pasoj e përhapje se ideve të tila, rinia i nënçtrojt një prirje jetë të, të mershme dhe bashk me të, edhe e gjithë shoqëria rezikohet seriosisht. Pra, është e nevojshme përhapja e dritës të të vërtetës. Të rind e të dy sekseve, duhet të njohin se të gjitha këto teori janë të gënjeshtërta e të pabazuara, se asë një rezik nuk ka për shëndetin dhe të përmbajtja morale, se kjo e bënd të riun të jetë kryues dhe fitim prurës në jetën e ti. Paralelisht me këto ide ma shtruese e të sëmura, egziston edhe pikpamja e shëndetshme e shumë intelektualve vendas e të huaj, të cilët dalojnë anën fiziologike nga ana e pandershme, dhe dëshmojnë me përgjëjsi se vetë përmbajtja është e mundur dhe e pa dëmshme. Profesori i pedagogjisë Spiridon Kalafas, pohon se, një riu nëse prire të jetë personaliteti lartë, duhet të arruaj në mënyrë të ndjeshme, dërgjegjen morale dhe të zhvilloj vullnetin e vetë, ose të nënshtroj nga asjet, që rjedhin nga prirjet instiktive. Doktori Surled thotë, Jeta e qashtër është e mundshme dhe asë herë e dëmshme. Profesori James Foster Scott thot, Vetë përmbajtja e plot përkon me shëndetin e përsosur. Autori i shumë librave, indjeri Arkimandrit Gjorgjos Dhimopulos, në librin e ti Rëjnë të Forta, Instikti Gjenetik, shkruan. Ta shtuquaj të rinë instiktin gjenetik, e vendosi të kënjeri u përëndia vetë, kryuesi i gjithurt, dhe jo thjesht e vendosi, por edhe e shëshëroj me fuqit të fort. Pse? Sepse qëlimi i ti është i madhë, dhe misioni i ti është të vazhdoj kryimi dhe përjetësimi i njeriut, të vinë në jetë njerës të rinë, të ripërtërihet shëshëria dhe të përgatiten shpirtra për shihimin e të mirave të përjetshme të mbretërisë së Perëndisë. Në qoftë të se për të gjitha krijesat dhe punët e Zotit ka fuqi thënja e psalmeve, të gjitha i bëre me urtësi, psalmi 103, vargu 24, edhe me instiktin in genetik të regohet urtësia e përëndis dhe dashuria e ti për një Prandaj u thame të drejtë se gjithshka që ka lidhje me mekanizmin e rikryimit, duhet të konsiderohet gjë e shenjtë dhe njeriu ta përballojë në mënyrë të hirshme. Nëse do që të jetë njëri dhe të respektoj veprat e mrekulueshme të Zotit. Kisha, duke ndjekur shembullin e Zotit, i cili me praninë të i hynore bekoj i martesën në kanat të Galiles, duke bërë mrekullin e ti të parë, dhe duke ndjekur doktrinën e apostuive të shendë dhe fjalet e atit apostolik, shënignat hymbajtësit, e radhiti dasmën e ndershme mi disë mistereve të hirshme, duke kurorëzuar bashkëshortët me nder e lavdi, sepse ruajtën që ashtërsin e tyre deri në misterin e martesës dhe duke psalur, o zotë përëndia ynë kurorëzoj me nder e me lavdi. Qërinia të i përbaloj të gjitha këto kurthe, duhet të jetë armatosur me ideale fisnike, Tre duhet të jenë idealet e të rriut, si që thot pasteri, dietari i mirë njohur francez. Ungjili, atë dheu dhe arsimi. Ungjili sepse zbulon të vërtetën. Atë dheu sepse siguron idealet. Arsimi sepse kultivon mendjen dhe zemrën. Ungjili është me të vërtetë mesajji i qielit për tokën. Sokrati i urt ka thënë në e tij që të shpëtohet bota, dikush duhet të ngjitet nga toka në qiell, apo dikush nga qielli duhet të zbres në tokë për të na zbuluar të vërtetën. U bë e dyta. Erdhi e vërteta midis nesh. Shkrepti u toka jon nga drita e ungjillit. Ndryshoi ecuria e njerëzimit. U mbush bota me drit. U zbutën të egrit. Kusarët u bën qengja. Mëkatarët shenjtor dhe hipokritët u zbuluan. Pa unë gjillin e vërtet, nuk do të egziston të bota, po hojnë më të shumëtët e të diturve të botës. Përsa i përket atë dheut, Sokrati thot, me i të shmueshëm nga babaj e nëna, si dhe nga të gjithë para ardhësit është atë dheu. Atë dheu është roja i idealeve tona. Lidhur me arsimin është thënë, të hidhura janë rënjët e mësimit, për të ëmbla frytet e tij. Arsimi kultivon dhe zhvillon për masat e qenje son. Por, gjdo shkenc e më njanuar nga virtyti, thot Platoni, kjo djetar ishquar, është intrig dhe jo urtësi. Gjdo shkenc që nuk ka asisunim virtytin, është dinakëri dhe katastrof. Nëse arsimi pa virtytin do të silë të lumturin, atëherë gjdo njeri i arsimuar duhet të ishte i lumëturë por për kundrazi, më të shumë të të tarësi muarve, me qënë se janë largë virtutit, janë fatkeq. Ata sielin shkaterimet më të mëdha në bot, ma dje edhe të gvetja e tyre. Mbajnë në dorë një sëpat me dy tehe, që nuk din të apërdorin. E bëjnë të keqen me shkendës. Krishti përëndi erdi në tokë që të të bashkoj me jetën hynore u mishërua që të të udheqëm në hynizim. Vepra e ti shpëtuese të bëri të denjë të pagëzohesh. Krishti është kreu dhe ti e një gjumëtyrë. Jesu është vreshti dhe ti i e hardhi. Je ka qëngusht i lidhur me ta. Mosu trempë se duke u bërë shumë i Krishterë, do të jesh më pak njeri. Hiri nuk e shkateron natyren, por e ri për të rritë, dhe e lartëson në mënyrë të pa imaginueshme. Hiri kultivon dhuratat e tua. Hiri do t'a aben atyre njerëzore të lullëzoj në mënyrë më mërezatuese. Krishterimi është vrull. Nuk të azjeson, por të drejton, nuk të shuan, të ndryton, nuk të mbingarkon, të shenteron, nuk të shtyp, të të shliron. Kaj një levendit Tritës djelit në akim Ashtu dhe të shpërimi Vendin shpresës pambarim Sa dolar që të ndodesh Mo trajim e vlajim Kur mos e unë shpresë Mo tjerë në të shpërim Këtë shka kur të sheson As pak mos u trundit Një uj i dështron, e pia dhe ti Në shumari të do, sa jetë nda për ty që të kesh jetë dhe ti Sa erë ti në tjeve të një në shpirt, as njerë ti mos u trishto Se të zoti është aty, t'jeni bashkë t'y Me i suprishtin Sem se zoti është me ty Jeni bashkë të ty Me zotin krisht që të mon Por sa ngriesh në mëngjes Falenderoj e zotin jisu krisht Se të se ati përke gjithë shka dhe jeta është durat të ti Dhe nëse më katon tonë dikë nur merë forës në ngrihu për sëri Kërkoj sujtë të falë se të se a i më shiron dhe gjithë Gjithë shka kur të shetëson, as pak mos u trondit Se i sujtë i vështron, gjithë bitë e bjatë e bjatë Ka i shumë të do Sa jetë dha për ty që të kesh jetë Dhe ti Sa e kim djeve ti në shpirt as njerë mos u trishto Sepse të zoti është aty Jeni bashkë dy Me i su krishtin zot Sa e kim djeve ti në shpirt as njerë ti mos haro Sepse të zoti është me ty jeni bashkë të hyrë Me Zotin Krisht gjitë Sa e er tim një në shpirt Ta si mos u trishton Sepse Zotin është aty Jeni bashkë të hyrë Me Isu Krishtin Zot Sa e er tim një në shpirt Ta si mos haroj Sepse Zotin është me ty Jeni bashkë të hyrë Me zdo t'in krisht që i t'monë. Përkthimi Hal ka lidhse me zvlerave të letërsisë së përbotshme. Përsa kohë njohja e gjuhve ka qënë ngushtuar në shtresa shoshirore më të reduktuara në mirikisht, është e qartë që motori që ka marrë përsi për si vënje në qarkullim të vlerave të letërsisë së përbotshme kanë qenë përkthimet, për shtatjet, për punimet, dhe parafrazimet e lojlojshme. Jemi në shekullin e përkthimit, thot Pierre François Kaleja, themeluesi i revistës Babel, për epokën në të cilën jetojmë. Mendimi duket se konfirmon edhe një herë faktin se përkthimi në kohën tonë Si praktik dhe teori mund të shihet në fund të fundit si përmbushje e një aspirate gati 2000 vjeçare. Në botë, sot ledzohet më te për letërstie për këthyër se sa originale. Kjo në dziret lehtë nga të dhenat statistikore të bejblë. Biografia e punimeve teorike, si kundër e shohim, po tek bejblë, por edhe në botimet të tjera të veçanta, është befasuese, gjuhëtar, shkrimtar, njërës dë artit, psikolog, petagog, Shkrimtarë të përkthyer dhe përkthyes marrin pjesë në rrahjen e problemeve të përkthimit nëpërmjet analizash konkrete, përpjekjesh për sistematizimin, manualesh, esesh apo konferencash të diktuara nga praktika përkthimore. Të shkruash për përkthimin është në modë. Mirpo, si shumë moda, edhe kjo nuk është aq e lehtë për botën ka mbetur ende e vështirë ndërtimi i një teorie unitare të përkthimit, të mbështetur në themele shkencore. Të aftë për të kthjelluar në të gjitha aspektet komunikative, pragmatik, gjuhësor e sidomos estetik, atë proces të për të ndërlikuar që e mërtoj me një term të thjeshtë, përkthim. Si do qoftë, me që koncepti i letërsisë të përbotshme është i lidhur pas gjithë shmërisht me aktin e përkthimit, nuk janë pa interes edhe hulumtimet e përkthimit në atë mas që a i i përket studimit të dukurisë letrare. Një punim i frindentalit ta kujton pikërisht këtë. Veprat e përkthyera përfajsojnë letërsin universale. Në fillim të gjdo orvatjeje për një histori përkthimi, studiuhe si detyrohe rëndom të bëndalimin mes përkthimesh, për shtatjesh dhe përpunimesh. Dhe në të vërtet, gjejmë këtu simptomat e një sëmundi e të vjetër të përkthyesve. Gjithë një, ata kanë qenë të prirur të shtojnë pjesë dhënjën e tyre në përkthim. Të bëjnë, si me thënë, frëngjizimin e homerit e të herojnëve të ti, duke i veshur pas modës klasike e frënge të shekullit të tetë ose duke i shnëruar në aristokrat o borri. Në letërsin tonë, shëmbullim më klasik është a i i donkishotit të nolit. Mjeshtri i përkthimit dhe i satirës njëkosisht, arriti të kryonte gati-gati një barok të dytë satirik bi romanin e famshën mesjetar, duke e afruar me arbitraritetin e një gjeniu që spuet për konvencione teorike. Boton sërnvantesine me mjedisin feudal mesjetar të mretërgjit së zogut, në përmjet analogisht të panumër të emrash, vendesh, sieljesh, qëndrimesh, mardhënje shqoqërore. Edhe në bot, dukuria nuk është e panjohur, veçanërrisht duke ardhur për i rilindjes e këtej. Kështu për sëri mund të flitet për një Don Quixote frances të identifikuar me Napoleon Bonapartin, një Don Quixote anglez të aktualizuar në një kolonizator të Britanisë së madhe, një Don Quixote amerikan të shndëruar në pararendësin e kushtetutës liberale të shteteve të bashkuara e me përfytyroni befasimin e këndshëm që të shkakton në raste si ky. Njohja me ëndrën e kadares për të rishkruar një Don Quixote apo me planin e dritëroa Agollit për të shkruar një novel për historinë e vërtet të Cervantesit dhe të Don Quixotit. Vërtet asnjëri prej të dyve deri më sot nuk e ka shkruar variantin e vet të ri. Por brenda vetes ata vazhdon të brejnë me siguri brenga paradoksale e autorit që do të jetë përkthyes dhe përkthyesit që do të jetë bashk autor. Mund të zgjatesha edhe duke kujtuar shndërimet e njashme që kanë pësuar për i përkthyesve të tilë bashk autor, novelat e bokacos, përralat e vlezërve grim ose të ndërsenit, romanët pikareske e në përgjisi librat populore. As janë krijimet të tila edhe La Fonteni i Qajupit edhe pastaj Aina i Frashrit, La fontenin e këtë të fundit, për shembull, historianët e letërsisë son janë rrekur ta heshtin, gati gati duke e përfillur sakrilegj. Fjala vjen që plakja dhe vdekja e Naimit të përfshihet në antologjinë e poezis franceze, si shqipërim i fabulës së famshme të për altarit klasik frank. Me gjithë rafgimet drejt për shtatjeve dhe përpunimeve, punimeve, për këthimet për sëri, ditën të luftojnë edhe thjesht, me armët e veta. Ma dje në radhën e partë të betejave letrare, që shka shekullit e të mbëdhjet e këtej. Më fort pastaj duke filluar nga epoka romantike. Qarkullimi i tyre i shpeshtë të në mënyrë të ndjeshme mardhënjet mes letërsive kombëtare se si është gjendja aktuale e këti qarkullimi, është një kureshti që mund të na e shifrat që gjem të registruara në Index Traslatium, repertorin dërkomptar i përkthimeve i botuar nga organizata e kombeve të bashkuara për edukim, shëndet dhe kultur, ndryshe UNESCO. Katalogu nëmër 21 i vitit 1988 për shembul, përfshin 52.065 përkëthime të botuara në mbi 70 vendet të botës, si pas specialiteteve. Sektori letrar ka në inventar 2.964 përkëthime në Rusi, 3.216 në Gjermani, 1.826 në Holandë, 1.089 në Suedi, 1.086 në Francë, 768 në Shëba, 656 në Japoni e të tjerë. Federata ndërkomptare e përkëtimeve gjithashtu boton duke filluar nga shtatori i 1955 një revistë dë gjuhëshe, frengjisht dhe anglisht, kushtuar po sacerisht përkëtimeve. është revista me titullin do me thënës Babel. Ajo meret me problemet shkencore të përkëtimeve po dhe me faktin e përkthyesve në vendet të ndryshme, me kushtet e tyre të punës e të tjerë. Ajo që kanë gjallë interes në një shkallë më të lartë në dritën e shkëmbimit të ndërsjel të vlerave, është besnikëria në kufit e së mundurës, da i tekstit original. Nuk mund të mos e vësh në dukje këtë specifik, pasi historia e përkthimeve ka registruar që është të vërteta edhe deformime që e kanë dëmtuar rëndëshëm komunikimin e sakt me sletërsive. Do të daloja së pari deformime që i detyrohen mos respektimit të integritetit të teksteve originale. Dukuria paracitet interesante, sa më thell të depërtojnë në të shkuaren, ashme të paplota janë përkëthimet. Në fund të shekullit të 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 franceze hishtin nga verteri i gëtes të pak të në faqe me fragmentet e osianit. Clarissa e Richardsonit dilte në Francë me shumë shkurtime, po ashtu edhe Pamela e ti. Nga dhënimi i vdekjes i Danuncios, botohej me heqjen e atyre faqeve që lidheshin me ndikimin e niches mbi autorin italian. Edhe shembuj që mund të përmenden nga historia e përkthimeve tona janë të shumët, nga njëherë edhe të dhimshëm është folur tani në kritikën tonë deri për raste romanesh që janë kthyer në novela, novelash që janë kthyer në tregime e të tjerë. Por ato që bëhen edhe më të rënda janë mosbesnikërit lidhur me përmbajtjen dhe formën e veprave të përkthyera, edhe nëse respektohet integraliteti i tyre. Në këtë pikë nuk është për t'u habitur kur të del përpara ndonjë bariere teorike, sipas ndonjë pikpamjeje, siç është ajo e filologut sovjetik Dostojevski. Disa gjuhë janë më të aksesuara se të tjerat sa i përket përkthimit. Kështu është pohuar se ndërsa gjuha frënge dhe disa gjuhë të tjera nuk i kanë rrokur dot si duhet klasikët rus, gjuha ruse ka mundur të rrokë gjerësisht klasikët francez, madje edhe ata anglez. Mbaj mend se në një diskutim për këto probleme kam lexuar të flitej për vështirësitë metafizike të përkthimit të Shakespeare-it në frëngjisht, si pasojë e konstatimit të një divergjence të thellë midis mesprirjeve ontologjike të gjuhës angleze e asaj franceze. Sipas një teorie të tillë, kthimi i Shakespeare-it në frëngjisht do të bëhej i pamundur nga që anglishtja prirë drejt aspekteve konkrete, singulare, individuale, duke që në thuaj se nga herë e qarkuar për një haloje poetike, ndërko që frengjishtja kristalizon në mënyrë të përpikt aspektet thelbësore të përgjithshme, racionale, konceptuale, shumë pak poetike. Pikpamjet të tila nuk në me themel të shëndosh shkencorë. Naturisht, praktika përkthimore lehtësohet nga afrimet me zgjuve dhe vështirësohet nga përkatësia e tyre në familje të ndryshme gjusore, të larguara me syresh por parimisht mund të thuhet me siguri se çdo gjuhë e zotëron aftësinë plot të përkthimit, me që çdo gjuhë shpreh në fund të fundit të njëjtën strukturë shpirtërore e humane që në thelb mbetet po ajo. Deformimet si që dihet vinë rëndom nga mosnjohja mirë e gjuve, por ato më të dëmshmet vinë nga mosnjohja e shpirtit të tyre të brendshëm. Po ashtu mund të detyrohen edhe koncepteve të caktuara filozofike të përkthyesit përkatës. Në përkthimi francez, për shembull, shkrimtari i Krister Young është bërë deist, ndërsa Osiani trubadur. Shakespeare i gëteja e ndoj një tjetër nga ana e tyre janë paracitur si romantik, si poet me ndjeshmërit e egzaltuar në maksimum. Një deformim tipik me karakter anektodik përmendet shpesh lidur me otelon. është fjalla për shamin për i mëndafshit të desmondës e cila para se të kthehej i tillë nga romantikët francezë, paraqitej si bryzylyk, shall, diadem ose karfice të çmuar për të ruajtur frymën që i shkonte aristokracisë së kohës. Pavarësisht nga të gjitha këto vështirësi, në për të cilat ka kaluar apo nga deformimet e lloj që mund të ketë pasur në rrjedh shekush, arti i përkthyerit kohët e fundit është përkthyer në mënyrë të dukshme. Vetëm si i tillë ai ka vazhduar ta ruajë vendin e luftëtarit në vijën e parë të betejave letrare. Ja mes përkthimeve që janë ngritur në nivelin e veprave origjinale, jetët paralele të Plutarkut, e kthyer mjeshtërish nga Jacques Amyoi, që shmën 1599. Pas mendimit të gjithë historianëve të letërsisë, një kryevepër e letërsisë frënge, Përkthimet e Shakespeare-it, 17 pjesë teatrore të realizuara nga August Wilhelm Schlegel e të përfunduara në drejtimin e tikut, sa e sa përkthime të qëlluara nga poezia klasike greke e bërë prej lëkond dë Lilit. Ja pas taj dhe tragedit e Shakespeare-it, ju rastësisht vetëm tragedi të shqipëruara prej nolit, për krah me rubajrat e kjahamit, që spati hodgj e dervishë, Specialist e i Gjazetli Stamboli me i Hedh Posht nga ana tjetër jam brekulia për këthimore e Kostandin Kristoforidit. Nga ana tjetër jam brekulia për këthimore e Kostandin Kristoforidit dhjata e re në dy versione, njëri më i këndë shumë se tjetri, në gegërisht e në toskërisht. Ja dhe një roman i rralë si shpirtrat të vdekur ha përkëthyër nga paskoja, para të cilit Gogol i vetë, do të kishte lakmi të anëzinte Shqipen. Por edhe një fuqit tjetër me kulli bërse duhet ja njohin për këthimit. Ashtu si klasikët grek dhe latinët, ja detyrojnë ati shpëtimin e tyre të pjesë prej heshtjes pa këthim, po ashtu për këthimi në një gjuhë me qarkullim të gjerë, mund të japë disa teksteve fuqi qarkullimi e përhapjeje, pa krasu e shmërisht më të madhe nga gjuha e qarkullimit të ngusht në të cilën kanë qenë shkruar. Ka ndodhur kjo me Ibsenin e me Strindbergun, po edhe me Kazan Zaqisin, e ndoshta me Kadaren, për të cilët mund të thuhet se realizuan një impakt të vërtet në një tjetër veshje gjuhësore. Jo vetëm kash, si kunder vëren stejneri, suksesia rritur në versionet e huaja, mund të iponoj një shkrimtari edhe vlerën e ti të vërtet në atë e në vetë. Për këthimi mund të zbuloj në mënyrë paradoksale dimensionin e një vepre, që ka qënë në nënvlerësuar apo mbivlerësuar në versionin në të cilin është lindur Folkneri, për shembul, u këthyën në ndërgjegjen Amerikane, pasi që për këthyër e brohoritur nga kritika letrare në Francë. Ndaj nuk është parëndësi thirja që bëhet shpesh prej teoricienve të përkëthimit që gjdo letërsi e ndërgjegjshme për fatin e vetë, lypse ta kuptoj që kompë i një shkrimtari të madhë të një tjetër gjuhë për bëngjarje të barabart me rëndësin e një vepre originale. Me gjithë këtë, teoria dhe kritika letrare në përgjësi vazhdojnë të përfili në për si një domen periferik, të përfshirë vetëm në mënyrë epizodike, në mos për të njëruar në mënyrë të plot nga shumica e punimeve të teorisë se letërsisë. Edhe disa teori moderne të lingvistikës, si distribucionizmi i Harisit, glosematika e Helmsevit, behaviorizmi i Blumfiltit, jo vetëm nuk e kanë kthjelluar do të këtë qështje, por se mendimi i disa hulumtuesve në orientimin Neo Humboldtian, si Warf, Sapir dhe Kasire, ka quar në formulimet të cilat e kanë torbuluar edhe më. Kështu për këthimi teorikisht nuk i kanë vetur të mburet ndoshta veç se me historit e ti të moqme e plot lavdi, si njën nga mjeshtërit e njohura edhe nga fiset më të lashta të planetit. Në librin e Danielit rëfehet se si në oborin e mbretit Nabuko Donosor, shkolloheshin interpretet e nevojshëm për diplomacinë, Ka të njarë që të ketë qënë kjo e para shkoll për këthyesish. Nga dëshmit e plutarkut dhe të ksenofonit mund të nëzirët se sa e rëndësishme pa të qënë në lashtësi mjeshtëria e për këthyesit ndërko që prej Herodit mësojt se në Egjiptin e vjetër shtresa shëqyrore e përkthyesve ishte një nga gjasht shtresat kryesore të shëqyrisë. Për kra funksionit shëqyror të përkthyesit në diplomaci, tregti, administrat, më i vjetër se kynë do shta me rëndësimët të madhe, ishte a i i Hermineutit, si kundër i përkthyesi në mbarë brigjet Helene, në mes dhe, praj dhe në brigjet Afrikane, Hispanike, Italiane e Arberore, gjatë periudhës së përhapjes së krishterimit. Shënandoni, si kurse rëfen historia e kishës, nuk e dinte gjuhën greke. Kur e vizituan dy filozof grek që nga ana e tyre nuk e dinin gjuhën e tij, ai u përgjigj pyetjeve të tyre me Hermineut. Kuptojmë prej kësaj edhe diçka më tepër. thepar. Atë pjesë të unqjillit e cila e kishte kthyer të jeta e përkryer, Shenti e kishte lexuar ose dëgjuar të përkthyer. Nga egjiptianët e vjetër te Homeri, Hermineuti është më shumë se një përkthyes në kuptimin bashkëkohor të fjalës a i shërben si ndërmjetës me zotave dhe njerëzve, si interpretu e si mesajëve hynore. Në gjithë antikitetin greko-roman, hermineutika është edhe gjetje, falë, zbulim do me thënjeje, më nxanë se dhe sot hermineutika filozofike në nënvizon se të kuptuarit, të komunikuarit, do të thot në të njëjtën kohë gjetje, zbulim. Kështu problemi më i vështirë në përkthimin e dhjatës së vjetër, në ndryshim nga Septuaginta, Rrite jo aq nga kontradikta me zgjuhës hebreje dhe asaj latine, se sa sidomos nga kontradikta me zgjuhës hynore dhe asaj njerëzore. A të herë për këthuja si lypsej të ishte vërtet një hero, që në shkreptimën që me të gjenis të treste trut për të pajtuar këtë kontradik, si që bën jironimi i liris. Të nderuar dhe gjues, kjo ishte dhe emisioni për ditën e sotme. Në emisionin e sotëm, ndoqët. Si mund t'i përbaloj brezi i ri vështirësit e sotme të kësaj bote dhe përkëthimi halka lidhëse me zblerave të letërsisë së përbotshme. Ju rikujtojmë të nëndishni në FM 88.5 MHz në Tiran dhe Durës, FM 88.7 MHz në Korqë, FM 93.4 MHz në Elbasan, dhe FM 98.5 MHz në Fier. Gjithashtu mund të na ndiqni dhe në websajtin ton radiongjallja.org. Nga un Antea Moçi, mirë dëgjofshim në emisionin e radhës. Dëgjuat emisionin Zëri i rinis. Me do të sjellim takimin ton për para